E dyta, pritet që SPAC të bëj dy arrestime të bujshme. Një socialist, nivelit shumë të lartë, dhe një opozitar sërish të nivelit shumë të lartë. Të dyja dosjet dhe procedimet penale kanë qenë të gatshme dhe janë penguar për shkak të fushatës elektorale. Keni emra? Sepse unë kam dyshimet që Edi Rama ka një lloj ndikimi. Te këto dy emra, ajo që çfarë mund t'ju them, nuk është Sali Berisha. Sali Berisha ka marrë të gjitha garancitë nga Edi Rama që do të jetë i paprekshëm dhe do të jetë rivali i tij në 2025, se kshu i intereson Edi Ramës. Dhe kjo është pjesë e koncesionit dhe marrëveshjes së tyre. Por të dy individët e tjerë janë sërish të nivelit shumë të lartë. Është një nga krahat më të fortë të qeverisë socialiste në këto 10 vjet, krahu i djathtë i Edi Ramës dhe krahu i djathtë i Sali Berishës. Pra, të shohim kush rrin krahun e djathtë. Shtete, po një ata nuk kanë shumë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës po investojnë shumë në këtë pjesë dhe kanë të gatshëm planin B. Planin B, të cilën ata e shikojnë me shumë shqetësim, që marrveshja këtyre dy individëve po i prish shumë skemën amerikane, dhe për këtë arsye do lëvizin në dy pista. E para nëpërmjet SPAC-ut dhe drejtësisë, dhe e dyta nëpërmjet investimit diplomatik shumë të fortë të opozitës së re, e cila do të lind the day after, në 15 maj. Falenderoj shumë, zotë Spejo, që ishe me ne. Ishte kënaqësi.